Ti duket lagur edhe qendra në fakt. Është duke rashi se unë po e dëgjoj këtu pikat e shiut. Po dëgjohet edhe nga çatia në fakt. Gjithsesi, nuk e ndal shiu shahën tonë e cila do të jetë sërish në këtë lidhje drejt për drejt. Shoha me lule djele. Shoha, përshëndetje. Përshëndetje edhe një herë, përshëndetje edhe për gjithë ata që sapo janë zhua dhe janë duke u shoqëruar me ne. Unë tani më gjendem tek platoja e Pallatit të Rinisë dhe Sporteve, këtu ku edhe ka filluar mbjellja e farave të lule diellit. Kjo është një iniciativë e cila është marrë nga një artiste nga New Yorku, Agnes Dennis, e cila është një artiste feministe dhe me këtë iniciativë ajo po i paraprin autostradës bienale. Ajo këtu ka kërku që më u bë mbjellja e disa farave të lule diellit, pra siç po besoj po mundeni me e pa. Këtu veç ka fillu dje mbjellja e farave të lule djelit dhe për fat kjo mbjellje ka përku edhe me datën e ditës së tokës, pra 22 prillin, e cila është një datë e cila shënohet pothuaj se çdo vit nga viti 1972. Kjo artiste për mes këti manifestimit cilin ajo për e bën, jo vetëm Prishtin, këtë iniciativa ajo e ka marrë edhe në për disa vendet e tjera, pasi që lule djelit kanë disa simbolika për disa vende, si që është Kina dhe Amerika. Sigurisht, të farat e lule djelit do të duhet ko për me marrë vetën edhe ashtu me fillu edhe me cil gjelbrim edhe në Prishtin. Këto fara, saksisht, këto lule djelit cilin gjallëri jo vetë në Prishtin, po edhe në vendet tjera ku zhvillohet kjo iniciativ. Kjo iniciativ vlen të ceket se është në bashkëpunim me Manifest Prishtina 14, pra është në bashkëpunim edhe me iniciativat të tjera të Republikës së Kosovës. Pak saha, pam një atjes... Po besoj që kur të fillon edhe pak... Po thoja që pamja tje është e mrekullueshme ende pa lulëzuar atë lule diellit e jo më pastaj kur të bëhet lule diellit. Çka më me thonë për siguri është që sapo ju ka shtu edhe një lule tjetër aty platos. Një trëndafil. Oh, falimderit, premier. Një drandofil, kur thotë Elvana Gjata. Po sigurisht, sot është ditë me shi dhe... Këto fara vetë se jam vendos, dhe të gjithësesh ditën e djeshme, jam vendos, dhe sigurisht që duhet kohë dirisa të marrin atë frytin edhe të fillojnë me u zhvillu, edhe po besoj që kanë mja ja platos një pamje super të mirë. Definitivisht kanë me ndryshu. Edhe të duhet kërë fillojnë edhe me... Isha duke thënë se pa dyshim që kanë me ndryshu gjithë pamjen e platos edhe puna e kompletuar e këti projekte do të prezentohet edhe me një korek, kur edhe do të filloj